ju lutem kërkojmë vëmendjen tuaj. Që populli jon të mos asimilohet, të dëgjoj dhe të shikoj Shqip. Të edukohet Shqip. Të krenohen që edhe në vendin ku rriten, shkollohen dhe ndërtojnë jetën, të kenë edhe një televizion ku të përfaqësohen. Të ngrihe zëri shqiptarve, në Skandinavi dhe pse jo, të dëgjoj dhe zëri tyre në Shqip. Kur gëzohen shqiptarët, gëzohemi dhe ne. Kur shqiptarët bëhen bashkë, nuk ka gjë më të bukur. Në fund të fundit, pse mos të jemi një familje? Një zë, një komunitet ku nuk mungon komunikimi me njëri tjetrin. Në përmjet një televizioni që flet, edhe pse jo, që është vetëm Shqip. Shqiptarët janë të ndarë në diaspor, po kur në zemër. Kur shqiptarët bëhen bashk, asgjë nuk është e pamundur. Të bëhemi bashk si shqiptar, dhe të kontribuojmë me vetëm nga një korona për person. Për atë që nuk është vetëm e jona, por e një kombi, një gjuhë, një familje dhe një zemrë. Vetëm një korona për person. Mund të kontriboni në Swedbank 8 2 1 4 9 9 4 4 2 3 3 7 0 5 2 dhe në Swish 1 2 3 2 2 7 2 4 8 2. Alpse ju falenderon.